Këtë të enjte, në kuvend pritet një seancë e ngjeshur, pasi ka disa interpelanca të kërkuara nga deputetët e opozitës dhe të mazhorancës, të cilat do të diktojnë debatin maraton në parlament. Rendi i ditës për seancën plenare është i mbingarkuar me kërkesa për llogaridhënie ndaj anëtarëve të kabinetit qeveritar, ku pika më i nxehtë pritet të jetë ballafaqimi me kryeministrin Edi Rama. Ndaj kreut të qeverisë janë depozituar dy kërkesa, ku njëra është interpelancë urgjente e kërkuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe tjetra është thirrur nga deputetët Agron Shehaj dhe Erald Kapri. Megjithatë, mbetet në pikë pyetje nëse kreu i qeverisë do të jetë personalisht i pranishëm në sallë për t'u përgjigjur. Kujtojmë se më herët kryeministri Rama nuk ka shkuar në interpelanca, por ja ka deleguar ato ministrave të tij, gjë që ka shkaktuar shpesh debate dhe tensione të forta me deputetët e opozitës. Përveç kryeministrit, në shënjestër të deputetëve janë edhe disa ministra të tjerë, të cilët do të duhet të japin llogari përpara ligjvënësve. Konkretisht, ministri i punëve të brendshme, Besfort Lamallari, do të përballet me një interpelancë urgjente të kërkuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ndërkohë ministrja e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, Evis Sala, është thirrur në dy interpelanca të veçanta nga deputetët Saimir Koreshi dhe Erisa Çixho, si dhe në një seancë të posaçme pyetje-përgjigje nga deputeti Erald Kapri. Nga ana tjetër, ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë, Enea Karakaçi, do të jap llogari në dy interpelanca të njëpasnjeshme të kërkuara nga deputeti i vet mazhorancës, Erion Braçe. Lista e llogaridhënies plotësohet nga Ministria e Arsimit, Mirela Kumbaro, e cila përballet me interpelancën e deputetes Ina Zhupa, si dhe nga Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Andis Salla, i thirrur nga deputetët Agron Shehaj dhe Erald Kapri. Pas përfundimit të kësaj maratone interpelancash, deputetët pritet të shqyrtojnë edhe disa projektligje të rëndësishme, mes tyre spikat ratifikimi i kontratës financiare me Bankën Europiane të Investimeve për projektin infrastrukturor, Porta e Alpeve, ndryshimet në ligjin për informacionin gjeohapsinor, si dhe disa shtesa në ligjin për burimet ujore dhe në vetë rregulloren e kuvendit, përpara se seanca të mbyllet me diskutimet e lira për çështje jashtë rendit të ditës.